Ça bëj unë gjatë periudhës që del dielli? Pim pak edhe qumësh, se si që ndjem, një nga benefitet më të mira të vitaminës D është përthithja e kalciumit, ta pimi qik. E mirë, e mirë. Mos u bon pis. Jo. Mirë, mirë, na ka qef mirë berberit. Shive. Ata lumshë. Gjithashtu vitamina D ka me ndihmu shumë në mbrojtjen e sistemit imunitar. Unë për shembull kur kam qenë që nuk e pija vitaminën D, gjithmonë jam smur. Prandaj unë marr diku te 2000 IU, një kokër, vitamin D 3 me K2. Mundoheni që ta merrni gjithmonë vitaminën e kombinuar me K2-shin, se